parashikoni që të rëndohet situata juaj me akuzat të tjera, apo parashikoni që të dini dhe të akuzoni për të njëtën, për të njëtën akuzat për të njëtën akuzat për të njëtën? Një loj që të kanë thanë ditë e parë, të garantoj që në Shqipëri dhe njëtë botën, nuk ka linë as dja sot, a i kështu apo ashtu, që mund të gjej qoftë një dokument pro fakt të vetëm të korupcionit Sali Berisha. Jam njëri liru. Jam njëri liru. Zotë Berisha, si komentoni ju prezencën e mbështetësve të cilët janë këtu në numër të konsiderueshëm? A nuk mund të interpretohet ky edhe si një presion ndaj sistemit drejtësisë? Cilës drejtësi, se ju i një dhe gazetare që jenë disi, për cilën drejtësi bën fjallë? Për drejtësin që bashkëpunon dhe amniston krimin, për drejtësin që amniston vjedhjet e qindra milion dhe miljardave, për drejtësin që merë milionin për të mos bërë pyetjen, për cilën drejtësin, për drejtësin që merë peng, gjukas dhe prokuror, merë peng, dhe doja u japë faktë, doja u faktë, për qa drejtësi është kjo? Kjo është drejtësia private e Diramës. Pra, kemi të bajmë me drejtësinë private të Diramës. Nëse SPAK ju dyshon për ndonjë tjetër akuzë, cili do jetë qëndrimi juaj? Qëndrimi im është ky që thash. Edhe njëherë, nuk ka njëri në botë, çfarë do qoftë ai, nga qytetari thjesht të presidentit, që mund të gjejë qoftë një fakt të vetëm. Të vërtet. Se do flas pastaj më shumë të kërkesave të mbrojtjes tuaj për ndërimin tuaj. Politik, urdhër politik, që të gjitha urdhër politik. Çdo gjë urdhër politik. A e kupton? Kanë paraqit 4 diligjenca, ato rezultate hetimesh, dhe sfiguron emri im në asnjërin prej tyre. Sepse s'ka. Kjo drejtësi që manatimoni mbështetet totalisht nga ndërkombëtarët. A keni një koment për këtë? Jo totalisht. Mbështetet, plotësisht. Dhe ata që mbështesin, një pjesë mbështesin në parim drejtësin dhe pavarësin e saj, të tjerë janë përgjegjës për këtë dramë të madhe dhe të korruptur dhe mbulojnë korupcion e tyre, mbrojnë korupcion e tyre. Sepse, është një libër faktësh që dëshmon se në këtë proces ka patur afera madhore korupcioni. Por, ne jemi këtu pikrisht për të mbrojtur një të vërtet, sa do e vështirë, por të garantoj që ajo është e pamposhtur, e pathyeshme dhe do të dalë. Do të dalë, sepse bota po e shef, ku është dosja e inkriminatorëve, ku është dosja e sterilizatorëve, ku është dosja e Covidit, ku është dosja e Amand Josifit, ku është dosja e Olsi Rams, ku është dosja e Erion Velis. Pra, prej tyre, ka që justifiko erda kënësë, por ka dhe tjerë që nuk i pranoj. Nuk da fatë për ndetë në këmbarë që. Si që ndoqën, mediat për para se të futet në ambjentet e prokurorisë posaçme të ish kryeministrit Berisha, teksa shohim pra që ka dhe një grup militantësh dhe mbështetësish të zotit Berisha, i cili për herë të dytë pra po paraqitet në prokurorinë e posaçme. Ish kryeministri do i paraqitet akuza nga prokurorët e SPAK, shoqërohet nga avokati i tij Gjokutaj. Zyrtarisht sot pritet merret i pandehur dhe do i paraqiten akuzat nga ana e prokurorisë posaçme, që ka kohë deri në fillim të muajit tetor për të dërguar çështjen në gjykatë. Ne do të kemi pas pak edhe kolegen Keti Banushi, e cila ka ndjekur pra edhe këtë deklaratë zotit Berisha, shohim edhe nëpërmjet pamjeve mbështetësit dhe militantët e Partisë Demokratike, madje edhe praninë e deputetëve që nga Gazmend Bardhi, Elbana Vokshi, Agron Gjekmarka, Luan Baçi, Inë Zhupa dhe emra të tjerë. Kemi transmituar dhe pamjet me dron pak momente më parë, teksa ka hyrë tashmë në ambjentet e prokurorisë posaçme, më herët Berisha sulmoi prokurorët e SPAK.